Patatina që tani si ndeshin nga fillime, po e shohim edhe për shkak. Januzi mjaft mirë për Selmanin, të shohim atë kemi 11 metër për Lapin. U lëndua, në fakt u pengua Kastriot. Shohim Mentor Zhdrella, super goditje, Mentor Zhdrellës, një Lapi. Shënon kapiteni i saj me tash për Almir Kryeziun. Nuk harkuar në zone, bën një gjë të tillë tash e rrezikshme në shtyllën e dytë mes atë ante topi Hasan Pira. Pira arkon në zonë, kërkojnë penalti këtu Musafir Ezusta. Vonë ansore kjo për vend. Ramadani, Ahmet Januzi, hapësira për Januzin, goditja ti dhe është gol, është në rjetë, 2-0 në minutën e 47. E ka ngritur e përsin Ahmet Januzi. Arkimi ti ju, lët Hasan e ndalë topin. Në prapa të Arabal goditja e këtu. Ndeshën e zete, ka qenë viti 2009, Kryeziu futet në zonë. Dhe është penalti, fiton 11 metër skua. Shohim Kryeziu apo Hoffman, Kryeziu me zëtë, ndërhyn Hoffman. Po pastaj e Lugici, kemi një goditje në kokë për Ramadanin, ky është Nuzi. Bukur, Januzi te Sadriu, gjithë ka është në rekullë, Sadriu, arkimi i ti pranë portës. Pranë portës kjo goditje. Për asëmë, Arabal. Bruno Arabal me zëtë, mbyllet ndeshja të ndërua shkuës, fiton Lapi 2-0.